Një shkëmbim me armëzjarri është regjistruar rreth orës 20 të së mërkurës mes policisë së Elbasanit dhe disa personave të Fizit Çapja. Ngjarja ka ndodhur në dalje të qytetit në afërsi të varrezave të dëshmorëve, pranë parkut Rinia në Elbasan. Sipas policisë, gjatë një vëzhgimi të një prej grupeve të policisë së shtetit, pjesëtar të familjes Çapja kanë qelluar me armë në drejtim të uniformave blu dhe më pas kjo e fundit i është kundërpërgjigjur. Mësohet se policia ka shoqëruar dy prej personave që qelluan me armë, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. E gjithë zona u rrethua nga policia, cila po kryen veprimet hetimore. Për shkak të ngjarjes së tre ditëve më parë ku mbeti i plagosur Bledar Muça, policia e Elbasanit ka rritur kontrollet. Mëngjesin e ditës së hënë rreth orës 10 në rrugën 28 Nëntori, një person hapi zjarr me breshëri automatiku ndaj një makine, ku ishin Florent Çapja dhe Bledar Muça. Plumbat plagosën Leht Muçën dhe një efektive policie që ishte duke kaluar aty rastësisht. Publikimi i një video të regjistruar nga kamerat e sigurisë e një biznesi privat tregoi momentin e largimit të autorit të atentatit të së hënës, ku mbetën të plagosur dy persona.